Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në valët e radio televizionit Adrianet në emisionin Horizont. Kësë radhe, ne do të diskutojmë për projektin Delmvet që u zbatua në Këshilli i Qarkut Durrësit, një projekt që ka lidhje ngushtësisht me arsimin dhe formimin profesional. Dhe të ftuar bashkë me mua sonte janë kryetari i Këshillit të Qarkut, zoti Alfred Mullaraj, ish kryetari i Këshillit të Qarkut, zoti Zeid Kurtusha, dhe drejtori ekzekutiv i qendrës së promovimit të biznesit dhe ekonomisë, zoti Andrea Xhevara. Mirë se keni ardhur dhe ju falenderoj që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën. Atëherë tanisim sa më shpejt. Me fondet e Bashkimit Evropian, Këshilli i Qarkut Durrësit bashkë me partnerë të tjerë aplikoi dhe fitoi dhe ishte lider në projektin e quajtur zhvillimi i një modeli të menaxhimit rajonal të arsimit dhe të formimit profesional. Para pak javësh ne patëm ceremoninë e mbylljes, pjesëmarrja ishte në niveli relativisht të lartë, ministër zëvendës ministër, çka tregon që arsimi profesional po merr rëndësinë që duhet marr. Vitet e fundit është folur shumë. Si përmbledhje, si që mbyllje e këtij projekti? Ishte projekt gati 3 vjeçar dhe u mbyll, le të themi, me sukses. Falenderoj për ftesën edhe një herë. Unë jam krenar që jam dhe i ftuar këto për projektin Delmvet. Siç e tha dhe ju, e ka bërë një mbyllje spektakolare që unë bashkë me stafin tim, me një stafin që e kam gjetur aty, ka ritëm që të realizojmë mbylljen e këtij projekti, që si radhë herë me fjalë mund të ndodhë që ti jesh lider. Qarku i Durrësit ka qenë lider në këtë projekt. Dhe ai do të mbylli me një rezultat shumë të mirë. Unë po të them, kam shumë pak kohë që jam kryetari i Qarkut të Durrësit, Këshillit të Qarkut të Durrësit. Dhe pak më deri më sot është kjo pjesa që mund të krenoj më shumë, që ai do të mbyllë këtë projekt. Ky ka qenë një projekt që unë i kam falendëruar dhe në fjallën ti me ditën e mbylljes, para 2-3 javësh. Ka një projekt që është përfitues nga Qarku i Durrësit, po kur unë kam qenë kryetar Qarku. Mirë, po, nuk është. Dhe unë e vlerësoj për këtë punë që është bërë në fjallë, por ne arritëm të takë mbyllim, se në momentin që unë kam marrë në kësin e Qarku, këj projekt ka qenë në, po themi, në reminacion, ka qenë një... Kishtë hyrë në një fazë që në fazë... Në një fazë... Përgjumje. Dhe ne arritëm të heqim tubin e reminacionit dhe ta bëjmë që këtë projekt të mbyllet me sukses. Dhe sot ne kemi, sot që unë jam këtu në studio, garë një letër nga shkolla Beqir Shela, që unë e falenderoj drejtorin e shkollës. Është një nga pjesëtarët. Bashkëshkëm, është pjesa ku implementum këto dy klasat pilot. Që falenderoj me fjalë, më falenderoj mos i kryetar të Këshillit të Qarkut Durrës, për mbyllet me sukses dhe sot ne kemi dy klasa, që janë nga 10 në cënë secili. E rëndësishme që aty ka kursanti është ndarmishmëri e pjesëmarrjes janë femra dhe të themi gjithajo punë 2-3 vjeçare u përmbyll projekti ka pas komponentët e vet që duheshin zbatuar dhe për këtë pjesë unë jam krenar. Pra projekti vet është një arritje e një suksesi pati Qarkut i Durrësit. Mund të jetë eksperiencë e mirë ndoshta për projekte të tjera. Patjetër, ne kemi hapur ditën e shile, më të flasim pas në pasojë. Patjetër. E gjetëm një projekt në këtë situatë. Kemë arritur të punojmë prapë me stafin që un kam gjetur aty, me njerëzit që ishin, arrita të punojmë. Të falenderoj këtu radhë parë Ministrinë e Arsimit, që ishte Ministri i Arsimit dhe Sportit që filmosi prapë dy klasave. Bashkëpunim të jashtëzakonshëm me Ministrin e Punës Sociale dhe Rinisë, zotin Erion Velia, ne ka dhënë një ndihmës. Po se tani arsimi profesional është pjesë. Ka një problem se akoma nuk ka kaluar nga Ministria e Arsimit aty, por megjithatë, duke pasur vizion të ri të dy ministrisë, kanë arritur që mbas marrëveshje për gjitha problemet lidhur me arsimin profesional, arrisin të zgjidhin me marrëveshje të përbashkët. Dhe ministrin që ishte dhe pranishme, po, ishte ministri i integrimit. Kishte dhe pranishme dhe falenderoj edhe për pjesëmarrjen në ditën e mbylljes së projektit, për ndihmën dhe për fjalët e mira, një ministre shumë e thjeshtë dhe elegante, që më ka me fjalën e fundit ka thënë dyert tona janë të hapura për të vazhdimin për. Do të kjo është edhe le të themi për te projektit, kjo është e mira më e madhe që është përfituar. Për ditën e shile, Qarku do të zhvillosë subjekt dhe për projektet e tjera. Po unë duhet ta vazhdoj me ju zoti Kurtusha, sepse siç pyeta zotin Mullaraj që le të themi ishte kryetari i Këshillit të Qarkut në momentin që ky projekt u mbyll
me realizime të veta, ishit ju ai që nisët qoftë aplikimi një eksperiencë re, kam përshtypjen duhet këtë qenë në ato vite, të aplikosh për fondet BE-s, po jo thjesht si një pjesë e një grupi të caktuar, po si lideri atij grupi. Dhe don fond projekti u fitua, fondet erdhën, ju si e shikoni këtë lloj eksperiencë të re? Për te del vetit. Pra jo vetëm del vetit, po si eksperiencë në tërësi. Së pari desha t'ju falenderoj zotërin për ftesën. Vetë takimi sotëm, kur një kryetar Këshillit të Qarkut që takon një forcë politike të caktuar, ka filluar një projekt dhe sot jemi para një fakti, është një kryetar tjetër, një kryetar i një ngjyre tjetër politike përfundon projektin me sukses. Që do të thotë kontinuiteti i qeverisë vendore, pavarësisht nga ngjyrat, vazhdon. Kjo është një shenjë mirë për qytetin dhe e tregon Bashkimit Evropian që pavarësisht nga ndryrimet e ngjyrave të partive politike që drejtojnë së Këshillin e Qarkut, punët vazhdojnë edhe me tjetën ritëm, për mos me thanë që nuk ka absolutisht asnjë pengesë në zbatimin e prioriteteve të Bashkimit Evropian që kanë bërë me projektin Den Vet. Çështja është se vështësi gjithmonë punë ka, e rëndësishme është që politikani, së mos politikani vendorë, duhet gjerë hapësira mundësi të jetë eficient, të përdori mirë administratë që e kanë varësi për të arritur ato objektiva që ka vënë vetes në marrjen e mandatit. Sigurisht profesor një qytet, profesor një qark, profesor në një gjyrë politike. Në këtu kuadër do të thoya që ditën e parë që kam shku në Këshillin e Qarkut, duke parë se prioritet numër 1 i Këshillit të Qarkut është zhvillimi ekonomik dhe kjo që përputhet me dhe harmonizohet me politikat e zhvillimit ekonomik rajonal që ka vetë qeveria, është një nga komponentët kryesorë dhe funksionet kryesore të Këshillit të Qarkut, por sigurisht Këshilli i Qarkut është i kufizuar në burimet financiare. Dhe duke qenë se fondet strukturore të Bashkimit Evropian e jepin këtë mundësi, në kuadër që Shqipëria është në vend potencial kandidat në Bashkimin Evropian, mund të përfitoj me komponentin e cross-borderit, ka qenë IPA 2007-2013, dhe sigurisht u filloi puna përgatitore për patur mundësi për të observuar. Pse u zgjodh arsimi profesional? Tani them kush është arsyeja. Arsyeja është kjo që mund të ishte mund të zgjidhë shumë fusha tjera. Këshilli i Qarkut në kuadër të zhvillimit që përmendëm më lart, hartoi në bashkëpunë edhe qeveria sa kohë, kishte dy programe të fuqishme, kishte dy komponente fuqishme zhvillimit ekonomik, që kishte bënë me parkun industrial dhe parkun energjetik. Zhvillimi i tyre dy parkeve sot nuk ka ecur përpara, tregon një dobësi shumë të madhe sistemit. Do thotë, nëse këto parje do ndërtoheshin, mundësia për të patur kapacitete profesionale që të shërbenin dhe të zhvillonin parkut ishte e të kurrë. E para, e dyta, vetë arsimi profesional në raport me arsimin e përgjithshëm, 14% e studentëve nxënëse që marrin shkollën arsimin 8 vjeçar, shkojnë në arsimin profesional. Ka një përgjinë rreth. Diferenca tjetër, pra unë po them një shifër këtu nga 20 sa mijë që shkojnë në arsimin e mesëm, vetëm 1400 shkojnë në arsimin profesional, që është një shifër relativisht e vogël në raport me objektivat që ka 40% e ka Europa sot. Dhe kjo që një nxitje tjetër. Nxitje tjetër që edhe përputhja që duhet që tregu punës kishte me arsimin dhe formimin profesional. Një nxitje tjetër ishte, a da duhet 4 vjet për të kualifikuar një gimnazist që të marrë një profesion apo duhet më pak. Në këtë kuadër është modifikuar edhe ligji, duke ndërtuar sistemin me 4 nivele, dhe niveli i 4 që është sistemi post-sekondar, sigurisht që jep një mundësi për të updatuar sistemin. Këshilli i Qarkut në kuadër të kësaj filozofie politike, u gjetën gjitha fijet, po patjetër, tani problemi është a ke kapacitet do t'i menaxhosh? Se sigurisht që Bashkimi Evropian kam përshtypjen që përdesa projekti erdhi në një mbyllje dhe don projekti në total është menaxhuar mirë. Nuk mund ta themi dot, po një gjë është shumë e rëndësishme. Për herë të parë nga 384 njësi vendore, Këshilli i Qarkut përfiton një shumë parash prej 1.424.000 euro, duke qenë lider, dhe kjo është një ngjarje për qeverisën vendore. Pavarësisht është Këshilli i Qarkut, po Këshilli i Qarkut është Këshilli i Qarkut i Durrësit, është i Shqipërisë. Dhe prezantimi në nivel të lartë i absorbimit fondeve, i realizimit projekti, sigurisht e nderon Shqipërinë, e nderon Këshillin e Qarkut dhe i hap rrugën dhe perspektivën gjithë organet të tjera qeverisë vendore që kithin sa më shumë para nga fondet strukturore të Bashkimit Evropian.
sigurisht fondet strukturore bashkimit evropian në vitet që vijnë do jetë më të mëdha, do të varet shumë nga fuqitë menaxhuese dhe fuqitë të projektuese të Këshillit të Qarkut, sa të zotë do jenë për të krijuar ide dhe projekte tjera për të absorbuar sa më shumë fonde nga bashkimi evropian. Shembulli është i qartë që po që mundet. Bashkimi Evropian ka krijon mundësinë që ti fitosh këto para. Zoti Xhovara, tani ne e kapëm në fund, e kapëm dhe në fillim. Le të flasim një çik për mesin, për punën kur i thon. Normalisht për te i anës institucionale që ishte Këshilli i Qarkut, ju jeni partneri përmes zbatus. Partneri zbatus, le të themi, përmes qendrës së promovimit biznesit dhe ekonomisë. Patët vështirësi ju në realizimin e komponentëve të këtij projekti, ose më në thënë, ku ishin vështirësit më të mëdha? Natyrisht ka pas dhe vështirësi. Dashi pa dashi ti prekim dhe komponentët në këtë rast domosdoshmë. Por me që në ekipin tonë ishin inkuadruar, le të themi, ekspertët më të mirë të arsimit të fushës, arsimit profesional dhe të arsimit në përgjithësi, por dhe gatishmëria dhe përkushtimi i mësuzve të shkollës Beqir Çela, gjitha këto na bën mundur që edhe ti kapërcenim të vështirësi. Natyrisht edhe mbështetja e fuqishme e Këshillit të Qarkut që ka këngullur për ta realizuar me sukses të këtë projekt, sidomos në pjesën e ngritjes së këtyre dy kurseve. Duhet të them që projekti Del Vet ka pasur dy nën produkte kryesore. I pari dhe më rëndësishmi që zënë 6-8 dhe 3-4 dhe teme ti, është pikërisht hapja e dy programeve të reja pas të mesme. Dhe mund themi që fakti që programet i në hapë do të thotë që janë hapur dhe atje mësimi bëhet në kushte ideale, sepse dhe në 12 veta janë se cili nga të dy programet, qoftë multimedia, qoftë diagnostikimi i automjeteve me anë të IT-së, dhe pajisjet janë nga më të mirat, natyrisht, dhe po them që pashtu dhe mësuesit, në gjithë ky produkt, po qoj, produkti i parë, po qoj, të hapja e këtyre dy programeve, ka kaluar një sër shkallës, janë ato vështirësi që thonë, që nga studimi i tregut, që nga vlerësimi i institucioneve të arsimit profesional, që ofron arsim profesional në Durrës, tek bashkëmëria, a hapen dot, a mund t'i hapin dot të dy kurse dhe si, të dy programe dhe si, tek hartimi i programeve dhe i kurrikulave, ke hartimi i manualit të mësuesit dhe trajnimi i mësuesve, i cili është bërë në 2 javë në Shqipëri dhe 2 javë në Itali, si dhe ngritja e laboratorit të multimedis dhe repartit të autos, që është bërë gjithçka në ndrejtimin e Këshillit të Qarkut. Gjithë kjo është pjesa produkti i projektit Del Vet. Desha të don ti hy pikërisht këtyre gjithë këtyre fazave të realizimit të projektit, këtyre produkteve ose nën produkteve që të dalin tek produkti final. Unë nuk e dija letrën, tani zoti Mollaraj më e tregoi. Kjo do të thotë që falënderim që unë marrta që ne i kemi ato dy kurse ose programe që janë programe një vjeçare, nuk janë thjesht kurse, le të themi formimi afat shkurt, apo janë programe pas të mesmës, janë programe të gjata. Certifikata arsimes, certifikata njihet nga shteti, fakti që ato u hapën. Fakti që ka pjesëmarrje tek pjesëmarrja desha dilja edhe te letra. Fakti që ka pjesëmarrje do të thotë që ka një pozitivitet në pritshmërinë nga njerëzit, nga njerëzit që duan të specializohen, që duan të arsimohen, duan të ngrihen nga ana profesionale. Në studimin që i bët ju, qoftë tregut, qoftë faktit që a bët apo s'bën këto programe. Cilat ishin gjetjet? Kemi në nevojë, a duhet që arsimi profesional të shkundet pak? Shiko, zoti Said përmendi një shifër. Po. Po, unë do të një shifër akoma më të thellë. Akoma më të thellë. Po, 70 me 30 zotëri. Do nga nxënësit që të rritë të marrin gjimnazin në Hollandë, Belgjikë, në vendet kryesore të Evropës. Po, ka disa vende që janë çik më 30 veta shkojnë në universitet. 70 ndjekin arsimin profesional. Me një fjalë, të rritë tan do ta ndajnë mendin mirë. Në vend të një kartoni i cili nuk vërteton fare dijet e tyre. Po, qoftë edhe sikur vërtetoi, praktika ka treguar këtë. Ne ndigjojmë shumë, pra, ashtu.
70% e të rinjve në Europë vendosin të ndjekin arsim profesional, sepse ai u siguron hyrjen në tregun e punës. Kjo është një apel, zot Andrea, dhe për prindrit, edhe prindrit të shpenzojnë para për dukurinë. Duhet me kuptuar, shpenzojnë para, pa haj shpenzojmë. Shoqëria atëre që e drejton brezin e ri nga... Edhe në Shqipëri, edhe ky projekt të tregoj që për arsim profesional një nxënës i kushton shtetit 3-4 herë më shumë se sa një nxënës në shkollën e zakonshme. Të gjitha këto tregojnë vëmendjen që kanë të gjitha qeverit pa përshtin ndaj arsimit profesional. Programet që u hapën këtë radhë janë programet që i korespondojnë kategorisë 7 kohës vjetër. Po, që janë tekniku më i lartë, tekniku më i lartë, kategori 7. Kandidati inxhinier, korpos inxhinier. Fakti që kurset ndiqen, po do të ndiqen akoma më shumë. Ne patëm fatin vetëm që kursi u hap në mes të vitit, pra është hapur në po, si që dhe gjithë ato ngurimet që kanë njerëzit për çështë kurs, edhe ne i sigurojmë të rit që po ndjekin të kurs, pa edhe prindet e tyre që ky kurs do të ketë një ndërprerje në pushtimet e verës dhe do të vazhdojë. Dhe është 1050 vjetor, nuk është një vit shkollor. Është një vit shkollor gjatë 850 vjetor. Ky është 1050, ka 200 orë plus. Dhe i garantojmë ata që ata me vërtet do të marrë një zanat, një aftësim të lartë. Jo, unë duhet në përshtet të kësaj. Po, kjo është arsim profesional, ju dini, e keni ndjekur të fushatën elektorale, ka qenë kam përshtypjen që të dyja partitë u lodhën, janë rrotull të folin për arsim profesional. Unë flas për kryetarin e partisë, që është kryeminist Zotin Evinama, që thoshte se ka përdorur shpesh në të gjitha ato mitingjet, po të themi, ka thënë që në çdo mendkatror jemi një jurist, po nuk kemi sot një hidraulik, një elektricist. Pra ky përkonte dhe ndaj me fjalë u bë përdora të gjithë forcën time si kryetari i Këshillit të Qarkut, me gjithë stafin tim, ti po vajdur që të përfundonte ky projekt me sukses. Megjithatë, don kam përshtypjen që gjërat nuk zhvillohen të pavarura. Gjërat kur zhvillohen në korrelacion me njëra tjetrën. Ne kemi një treg pune, kemi një ekonomi në Durrës, kemi një shoqëri që don të punojë, ndoshta nuk e din se ku të punojë, prandaj shkon e gjitha në shkollë lart. Pra, janë shumë komponente që duhet zhvillohen bashkërisht dhe të ndihmojnë njëra tjetrën. Në këtë lloj fushe, arsimi profesional a ka nevojë të ndryshohet? Në kuptimin, a ka nevojë të përshtatet çfarë doli nga ky projekt? Sepse këto dy kurse që u hapën, mund të ishin hapur edhe dy kurse tjera. Po. Po u hapën pikërisht ato dy. Sta profesor. Pra, nuk është ato asisht. E pra, këtu do të thotë, pra, nuk ta ka qenë kërkesa vetëm njerëzve për këto dy e biznesit. E biznesit për këto dy klasa të pilotë. Këto dy profile vjen. Dhe kështu që i mjetet e transportit me IT dhe operator të multimedias. Po thjesht mes do kemi një operator specialist. Një që kam baruar ka një certifikat, kam baruar këtë një vjeçarin të shkolla Bekir Çela, këto kursin pas universitetar, dhe po të themi një tjetër që është rasti i dytë, pas universitetit Durrësit, është eksperimenti i dytë që bëhet me... Po, universiteti Durrësit ka një nivel pak më të lartë. Më të lartë kjo, po pas shkollës mesme, këtu janë pas shkollës mesme, që bëhet se kjo, këtë ka më kjo është një vjeçare që bëhet pas shkollës mesme. Me fjalë është rasti i dytë që eksperimentohet. Të themi të janë dy shkolla pilot, kanë në njëmë pak se 2-3 javë që kanë fillu, po unë kam mendimi që ne do të vazhdojmë, kanë nevojë edhe për shumë gjëra tjera. Durrësi është një nga qytetet që është në qendër të Shqipërisë, ka portin, shumë afër aeroportit, ka një turizëm, kështu që jam i bindur që ka nevojë për gjithçka me fjalë. Zoti Andrea, duke ditë edhe ju jeni edhe profesorë si komunitetit biznesit, njëkohësisht jeni edhe kryetari i dhomës tregtisë Durrësit. Unë desha t'ju pyes diçka. Ne kemi këtë projektin e bashkimit që financohet në fondet e bashkimit evropian, që u mbyll del veti. Dhe normalisht këto dy programe që po zbatohen aktualisht janë të paguar, le të themi, nga bashkimi evropian, po të flasim kështu në çik në pothuajse plotësisht. Pothuajse plotësisht. Puna është që nga këndvështrimi i komunitetit të biznesit është e nevojshme që këto projekte nesër, këto dy kurse nesër të shtohen, bëhen tre, të financohen nga qeveria, se dikush do të financojë ato, nga Këshilli i Qarkut, nga bashkia, nuk e di. Pra, të mos mbyllet puna këtu, sepse me që mbaroi projekti, mbaruan dhe fondet e bashkimit evropian, atëherë kurset u mbyllën. Puna është që të vazhdohet. Biznesi si e shef, e pret, e don këtë lloj përgatitje të punojësve të ardhshëm të vet. Së pari do të vazhdoj idenë e Zotit Mullaraj që këto dy programe, jo vetëm që janë hapur sipas studimit të tregut, por
Po ta shikoni të dy kanë lidhje me IT-n dhe IT-ja nuk është vetëm është e kohës tani. Jo vetëm e kohës, por është mjedis mësuar. Okay. Edhe, kështu që se ka pasur edhe ndaj drejtim tjetër që kërkosh më shumë nga biznesi, po ne e lam në atë me një anë përkohësisht dhe u përqendrum tek të dy programet kanë IT-n në mes. Është. Së dyti, vërtet është Universiteti i Durrësit që ka 5 kurse pas të mesmes. E, i ka dhe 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 të rritë që më djekin edhe që vetën student. Ashtu. Por, kjo eksperiment është bërë me një shkollë të mesme, është hera parë në Shqipëri që një shkollë të mesme hap një kurs, hap një program një vjeçar. Dhe kjo është presa të shi, kjo shkollë të mesme, ne kemi dy shkollat të mesme profesionale, pra u folë për turizm, për kemi shkollën teknologjike. Kemi dy shkolla profesionale dhe gjithë qëllimi është që baza materiale që është grumbulluar në këto dy shkolla të përdoret edhe për kurset të tjera, programet të tjera pas të mesmës, një vjeçare. Pra atë kategorinë e 7 që folëm që parë. Dhe shpresa është cili është roli i biznesit. Duhet pranojmë që biznesi akoma është pak i ndjeshëm në lidhje me përgjegjësinë që ai do të marrë për mbështetjen e si profesional. Ndoshta nuk e ka pa akoma përfitimin. Është fjale për mbështetjen me praktikën, duke i bërë praktikën. Me financën. Po dhe me financën. Pra, biznesi duhet të ndje vetën stakeholder të arsimit profesional. Duhet palë në këtë... Do tjetë palë në gjitha kuptimet, edhe në vendimarin, edhe në gjithë këto studimet e tjera, për dhejke vendimit që merën për hapjen e programet të reja, po, naturisht edhe në financimin. Tashi me qëm... Do të pysë zotin Kërtusha, në ato fillime kur ju aplikuat, dashje pa dashje pjesë mund të s'kenë qenë në atë fillim, por ju e dini që biznesi dhe ishte pjesë e rëndësishme... Eksperienca të regoj një gjohë që politika shqiptare duhet të ndryshoj. Po të shikosh, ne unë me zotin Fredimi pjesë të pushtetit vendor, dhe shqetsohemi, nuk e kemi funksion tonë e këtë. E kuptoj. Kjo është funksioni përbashkët, është funksioni qeverisë qendrore. Dhe ne marrim iniciativën, ku ka për të mirën e zhvillimit lokal, zhvillimit rajonal, dhe i themi qeverisë, ne jemi që ne ta bëjmë. Dhe bom, çfarë do të bëjë qeveria tash? Qeveria duhet të delegojë me ligj funksionin. Nëse qeveria dyshon, ne kemi të ndërtojë një funksion pilot, të implementohet këtu, të shikojmë si diferencë sistemi, të delegojë qeveria pushtetin vendor e dha fjalën e vet. Dhe tërgoj se është në gjende ta menagjoj si një skem të re të sistemit. Ato e duhet që qeveria me shpesi, shikojt, monitorojt, veprojt, ta delegoj funksionin. Ta delegoj funksionin, po kjo shërben. Kjo është rasi që shërben. Kjo projekt, ose eksperienca e këti projekti, a mund të shërbej si form, si projekt pilot nëse të ta qujmë, që kështu të ndodhë, po të mos ndodhë vëtë mdurës, po të ndodhë gjithë kundë. Shko, ne kemi hapur rrugën, ne mduhet dhe projekti, thash me një punë të rbashkët. Kemi treguar që kjo funksionon. Kemi treguar që këtu projekti dhe ne kemi mbyllur. Thash një mbyllje projekti që është bërë një mbyllje që thash edhe në fillim. Është një mbyllje spektakolare për të thënë përsëri. Dhe ne kemi hapur rrugën qoftë me fondet bashkëse evropiane, qoftë me fondet qeverisë ose të biznesit, që ne mund të menaxhojmë dhe të mund të bëjmë klasa të tjera. Kemi mundësime për në këto dy shkollat, ose tre shkollat, profesionale që janë në Durrësit. Pra ne mund të realizojmë të, mund të bëjmë të. Me këtë të reguam e fjallë, edhe para gjithë shqiptarë, edhe gjithë edhe Komitetit Evropian, se të gjenë lekët Komitetit Evropian, që ne mund të bëjmë. Këshilli Qarku Durrës, si partner, mund të realizojmë e fjallë të mbyllim këtë projekt. Me fjallë kemi pas në me dhe... Jemi qenë në fjallë lideri profesor, për kemi bashkëpunu me Bosnjën, me partner Bosnjën, Marken Itali, Kosmarken Itali dhe me dhomën e të Beogradit, tërktisë të Beogradit. Dhe ata kanë qenë me fjallë, kanë pasë një partner shumë serios. Bile në takimin e fundit, bile në fundit dhe ata kanë ikur shumë të knaqur. Se kjo me fjallë përvesen e arritu përbim japim një të mirë qytetit tonë. Të dy klasat pilot, mizë në zënës... Të mos mbyllët ke këto dy klasat. Jo, në rendim të tjatëm dhe një faqet të re, që është një vizion të ri, me fjallë që ka dhe për Shqipëri. Ka dalë problematika rrugës, duen ndryshuar gjërat. Problematika qoftë dhe në mënyrën e... Që kur në moment që thuat pilot, mund të dalë problematika. Unë në ndu që dhe tani jam me nërgjuj gjërat me jam bërë mirë, kurukulat, laboratoret, klasat, janë në klasat moderne, janë profesorat shumë të mirë. Du dalë pak edhe të kjo që tha zotin Kërtusha, ka nevoj që edhe një loj, le themin,
zbritje kompetencash sa i përket menaxhimit, ndoshta jo. Jo, kjo mund të kompetencat. Në fjalë nuk thash një herë, në moment që kur je një kryetar i qarkut në pozicionin që je sot, pas 20 vjetë, ose pas pak do 8 vjetë e fundit, qarku nuk është se ka një kompetencë. Mirë, po ideja është për të ndërtu më parën. Ndramjëm jam shu shumë këti projekteve, është vetë një fush, ku një këshim qarku, me gjithë stafin e vetë, mund të performoj. Për mund të japë atë që ka atë dhe fjallë kapacitetet që ka njërzore dhe kapacitetet që financiare që ka. Zotë Gjevara, mund të realizoj me që një detajet e projektit, produkti i dytë i këtij projekti është tamam kjo që po diskutojnë dy kryetarët, është pikërisht si do të menaxhohesh lokalisht, rajonalisht, po flasim në gjuhën e ndarjes së nesërme, një arsim profesional. Dhe ky produkti i dytë ka dy elemente. E para është studimi i bashkëpunimit, a mundet një pushtet vendor, pra një rajon, një qark të menaxher arsimin profesional, studimi ynë thot po. Dhe së dyti, si do të bëhet kjo, pra si do të arrijë që pushteti vendor në rasin ton, qarku apo rajoni, kjo s'ka rëndësi si quhet, si do ta marri në dorë arsimin profesional, çfarë duhet bërë, ne kemi propozuar një VKM, dhe me dijenin time, unë di që Këshilli i Qarkut e ka nisur këtë propozim, këtë draft VKM të Këshillit Ministrave, pra vendim të Këshillit Ministrave, e ka nisur, dhe ai është depozituar në qeveri. Nesër, kjo qeveri e cila po merret seriozisht, dhe për mua është një nga reformat më të mëdha që duhet bërë me kohë dhe që duhet bërë urgjentisht, reforma territoriale, atëherë në rastin e veçantë të arsimit profesional, shikoni, arsimi i përgjithshëm ka një darë, drejtoria arsimore rajonale, kurse arsimi profesional i cili po bashkohet tash i trajnimi dhe mësimi në shkolla po bashkohet në një ministri. Po që është një ministri. Pritet amendamenti i ligjit të arsimit. Dhe do të jetë kjo ministria e mirëqenies sociale dhe rinis. Atëherë, kjo ministri nuk ka poshtë në territor, në bazë, pra nuk ka strukturën hierarkike që do ta vijë direkt. Nga këtë del që nevojë që kjo strukturë do të krijohet se s'bon. Po ku do rrinë këtë strukturë? Unë mendoj, pra, përbazimin është që kjo do rrinë në qarkë, ose në atë që të rajon. Për shemë, Durrësi, mendoj dhe jetë rajoni Arbërit. Kështu është për ajë përbazimi, me ku Durrësin, rrethet e vjetë e Durrës, Kavaj, Peshkopi, Kruj, e jamir, i mërët se gjërë atyani, atër kjo rajon i malë, kjo mundet që të, në këtë rast, të delegohet si shtoni, të delegohet funksioni i menaxhimit të arsimit profesional në rajonin e ri të Arbërit. Merë dhe qik kuptim funksioni që delegohet në këtë rast kur ka një shtrirë më gjerë. Delegimi funksioni e thanë kryetar, bashkë me kompetencët, duhen dhe financët. Arsyeja është sepse shteti prapë do të metet furnitori kryesor i arsimit profesional. Por, qarku do të gjejë dhe, pastaj do të gjejë dhe burime tjera që ne kemi treguar në atë studimin tonë, por dhe biznesi do të jetë shumë prezant. Unë di që çdo bashki, përtej çdo bashkie, po, e ka dhe çdo komunë, me gjithë se komunat janë të vogla sa një 5 lekësh nga herë, por çdo komunë ka, se bashkia Durrësit është e kuptueshme që e ka, ka strategji dhe e veta të zhvillimit ekonomik. Po, asnjëherë këto strategji nuk janë zbatuar, sepse duke ushtrinë në një territor të vogël me burime dhe potencial aq të kufizuar sa çka një bashki, le pastaj një komunë, e bëhet çik praktikisht e pamundur. Kryetaret e përmend, nuk ka zhvillim ekonomik nëse s'ka zhvillim të burime njerëzore. Por në momentin që ka një shtrirje më të gjerë territori siç do të jetë dikur, nesër pas nesër rajonet, merr kuptim edhe një lloj Këshilli i Qarkut u ndiq që i ka hyrë iniciativës për ta ndryshuar strategjin. Po, ndoshta Shqipëria nuk ka luksin këto 12 qarqe. Mirë, ky është tjetër. Ne mos futemi në ndaj të tjerë, është tjetër tema e një misioni të ardhshëm. Por në kushtimin e menaxhimit dhe të nevojës. Ne kemi marrë mosje ftojë opozitë jetë pjesë e kësaj, se shoh që në mënyrë nuk po vjen. Ndaj territoriale nuk është vetëm për majtët, opozitacioni po vjen. Për majtët, por edhe për gjithë shqiptarët. Kemë nevojë që thashë ndonjëherë sekretari i Këshillit të Qarkut, thashë jam kam 3-4 muaj,
Tërtusha mund të ketë eksperiencë më të madhe. Qarku sot në këtë pozicion që sot nuk ka si kompetent. Drejt. Por ka financa të reduktuara, mban disa njerëz në punë, nuk ka si kompetent. Paktën me këtë projekt që u realizuar ka një zë shumë fort. Po pra, ka një zë që ne mund të bëjmë më të mëdha. Shikoj zonë, problemi është se qeveria, ky është funksion që ofron shteti. Dhe qeveria mund të ketë një drejt ose privatizë qendore. Me qenë se këtu janë të më të qarë, tha zoti Fredi Pyt, gjithë kanë të njëjtin nivel të kapacitetit administrative. Dhe zoti Andrea tha, ore, bojmë zhvillim ekonomik, pa zhvillim një kapacitet e njëzorë, nuk ka. Dhe ne, dy vektorët cecin, dhe më dhënë, që ofse kërkon tendenës e zhvillimit ekonomik e shumë e lartë, tendenës e zhvillimit burime njëzorë është kufizume për shumë arsye. Dhe ne po tërgojmë këtë tjetër, pra duhet të ecim me tjetër inerci. Ndryshe nuk ka, nëse nuk përputhen këto të dyja komponente, zhvillimi ekonomik është stinguar dhe përtërsisht zhvillimi i Shqipërisë. Problemi i madh që është çështja e decentralizimit. Nëse qeveritë në Shqipëri nuk kanë besim tek qeveritë vendore dhe fillojnë decentralizimin, pushteti duhet shkojë afër qytetarëve. Atje menaxhohet më mirë, atje shikohet më mirë. Dakor, po kjo është tërësia. Po tërësia, gjitha nga pak bëjnë tërësin, kupton? Po, edhe këto janë pjesë arsimi profesional brenda. Ti ti zonë im që sot kemi në një qendër formimi të arsimit profesional në Shqipëri. Po ka. Kemë edhe arsimin profesional. A harmonizohen këto dy vektor absolutisht jo. Çdo vektor punon para si për sa vet. Vektori tjetër për sa vet. A duan të përputhen këto? Po sigurisht që duhet të përputhen. Nëse ne ndërtojmë skemën model që thotë zoti Andrea, që e ka projektuar, atëherë kjo eliminon këtë burokraci. Do thotë që të dyja, domethënë financat e të dyja trupave duhet menaxhohen me një dorë. Jo njëra shkoi për sa vet e tjetra për dorë vet. Kështu që në sistemin e ri, në sistemin pilot, komponenti i ndërtimit të një menaxhimi lokal të sistemit vet e parashikon dhe këtë decentralizimin, financat dhe mundësisht menaxhimin e qendrës formimi personal dhe shkolla personale në një dorë. Këtu nuk parashtohet, është iniciativa private, duhet ta themi. Nëse zoti Andrea e përmendi problemin e çështjes biznesit, por arsimi personal është i shtrenjtë, është i kushtueshëm, edhe për ne nuk ka iniciativa. Sigurisht nëse qeveria do ta mbështesë me politika, do të ketë menaxhues të ketë biznesmen që do hapin një alternativë tjetër. Ne nuk dimë sot kush është më i mirë, për sa kohë nuk kemi ne një sistem tjetër ekuivalent të ofrojë një shërbim tjetër, po të jetë sistem privat. Po kjo kërkon financa. Sigurisht, këto janë hapa që do ndjejnë rast pas rasti. Zhvillimi do bëhet punë vetë. Jo, unë shpresoj që sa të pak edhe kjo bisedë që ne po bëjmë dhe po vim deri të themi një lloj fundi logjikshëm. Por edhe gjithë eksperienca që është marrë nga puna për zbatimin e projektit. Eksperienca që do të merret nga ato dy kurse zbatimi programe që funksionojnë tani, që është le të themi pjesa konkrete e programeve si do sillen nxënësit ose studentët që do mësojnë aty, çfarë lloj pritshmërie do ketë pas një viti biznesi ndaj atyra do t'i marrin punë apo jo. Të gjitha këto të jenë në funksion të një të mirë në kuptimin që të kemi njerëz që qartësohen pak nga idetë se ku të shkojnë pasi të marrin shkollën e mesme. Të kemi një rajon qoftë qark, qoftë rajon më i vogël, më i madh që ta ketë më të qartë zhvillimin e vetë ekonomik, ku do ta përqendroj, ku do t'i përqendroj potencialet njerëzore. Që në fund fare të kemi edhe ne një lloj, si thua, mundësie më të mirë zhvillimi. Në këtë pikë ky projekt është ajo si ajo kam përshtypjen se e pika vogël dhe jo, ky projekt ka hapur ditën e shile. Ka hapur ditën e shile. Se më mirë se kaq asu nuk e. Në këtë situatë jemi sot, të kuptoj ka qargu, ne realizojmë këtë projekt. Tash për 3 muaj me punë, tash me e kam përsëritur 100 herë me stafin që kam gjetur aty në qark. Mirë, nuk është edhe me jo stafi, zoti Fredi ishte përgatitur. Po, por ne e majtë edhe ti e majtë. Jo stafi që kam gjetur aty, ajo ta mbyll të projekt. Ja drejt. Ne vetëm kemi hapur ditën e shile, kemi sot dy klasa, janë 20 nxënës që mësojnë aty. Nxënës që mund të rinë në një kafene ose mund të merrin një rrugë të keqe sot aty duke studiuar dhe nesër mund t'i kesh ti këtu duke qenë pjesë ngjashtë edhe televizionit. Po, një me televizionin këtu, operator të multimedias. Kesh një kameraman, mund të kesh një që mund të jetë nesër këtu. Kur vin takimi tjetër me Saidin, që mund gjesh një tjetër kemi fushatën elektorale, këtu lokale mund të jemi një nga ata personat, do i themi jam ne që e nisëm dhe e përfundojmë këtë projekt që ju jeni sot këtu që dhe për këtë pjesë tash një kam thonë fillim të them prap, jam krenar që kanë bërë një punë shumë të mirë për mbylljen e këtij projekti.
dhe kanë ardhur një jeshile dhe do në faqe barë para qytetarëve të Rusak dhe para Komitetit Evropian që ne arritëm të se mos mbyllet i projekti ishte një do kishte kosto. Një kosto. Po themi këtu që klimi u mbyll nuk kemi se të themi se nuk u mbyll dhe thash se kemi bërë një punë të jashtëzakonshëm. Ku është vizioni i qeverisë së re? Ta dim dhe këtë. Kemi pasi mbështetje nga Ministria e Linjës, një fjalë të fundit, nga eksperjenca jote. Ne bëjmë sa të mbyllim këtë projekt me fjalë. Eksperjenca jote përgjithësisht një mbyllje don nga kemi arritur deri këtu. Si mund të ecim? Një fjali. Shiko, për në qoftë thash në një herë, ne kemi kriju modelin, e vërtetuam teori, e vërtetuam praktik. Modeli është i shkruajtur, të zbatohet, qeveria delegoj funksionin këshillit të qarkut të rajonit, le ta bëj pilot që s'ka besim, unë kam përshtypjen që Durrësi ka kapacitete administrative të kualifikume për të menaxhuar në nivel lokal apo rajonal arsimin dhe formimin personal. Skema është e shkruajtur, është bërë një pjesë e pilotuar. Bashkimi Evropian është aty, e dinte që ky projekt mund të zhvillohet nesër prapë? Po, mund të rri. Do të thotë që nesër qoftë lëshojmë certifikata për X-in do Y-in për këtë kameramanin, për administratorin, për mekanikun, për gjitha këto, kjo certifikat do vlejë në Shqipëri? Jo. Atëherë nëse shkojmë prapë në kuadër cross-border, ne mund të bëjmë një aneks i projektit, Këshilli i Qarkut është aty, dhe thotë, si do ta njohim në përputhje me kurrikulum që ka italianë të themi. Jo. Korniza e kulturës evropiane, po ta përshtat këtë certifikat kualifikimi në Itali, në vende rajonit, në Serbi, në Bosnjë e Hercegovinë, në Malzi, Maqedoni. Atëherë çdo njeri që marr në shkollë këtu, këtë certifikat mund ta paraqisë atje edhe kundërta. Në qoftë se ne kemi bërë këtë, kemi bërë një shërbim tjetër për qytetarët që në kuadër të mobilitetit forca e punës, shkon dhe përshtatet dhe shkon i kualifikuar atje, dhe s'ka nevojë paraqisë dokument tjetër apo të rikualifikohet. Mundësit janë shikohet një mundësi tjetër që ky projekt zhvillohet më tepër. Në mbyllje, ju jeni keni qenë pjesë e projektit bashkë me institucionin në Këshillin e Qarkut. Por gjithsesi sillni eksperiencën nështë atë biznesit ose këndvështrimin e biznesit. Në mbyllje, si e shikoni ju këtë projekt? Në kuptimin si e shikoni tashmë si total dhe duhet çuar përpara, duhet zhvilluar, duhet zgjeruar? Unë do të vetëm ka që... Në është më mësjuat me projekt pastaj, po u bë... Delvet është akronim, është shkurtim. Po, ka shkurtimin dhe... Gjatë do të thotë zhvillimi i një sistemi të menaxhimit lokal të arsimit dhe formimit personal. Do të dëshiroje që synimet e këti projektit të vënë jetë. Zoti Mullaraj, unë e hapa me ju dhe të mbyll me ju. Ju fatë atë që ne i kemi hapë dritën jeshile dhe... E kuptoj shumë mirë që është shumë e rëndësishme ajo. Unë nuk duhet të ripërsëritet e njëjta gjë. Por kjo eksperiencë a duhet të çuar përpara? Patjetër. Unë mendoj sekretari i Këshillit të Qarkut si profesor për socialiste, është në vizionin e qeverisë. Dhe unë duhet të institucionalizuar, pra duhet bërë patjetër edhe që ndarja e këtij popull, por që është një nga prioritetet e qeverisë shqiptare ndarja territoriale. Mendoj që do shkoj drejt kësaj, që t'japi kompetenca qarkut, se nuk mund të ekzistojë një qark pasi të bëjë një ndarje territoriale me këto nivel ose me këto kompetenca që ka sot. Dhe mendoj që ne kompetenca drejt dhe arsimi profesional. Dhe uroj që kështu të jetë. Pra ne kemi bërë një punë të mirë dhe mendoj që është puna ime e parë e mirë. Po them, dhe mendoj se do bëjmë shumë punë të mirë për të tjera në të ardhmen. Po edhe tjetër do ta fitoj PD-n zoti Fredi. Prap qarkun, kështu që për Durrësin do jenë. Nuk ka rëndësi, unë... Atë punë që do ta filloj zoti Mullaraj, do ta mbyllësh ti. Jo, sot kam bindjen që në atë gjendje, në atë lodhje që ka Partia Demokratike, vështirëse mund të... Do vite, do kot dalë në remuneracioni që është. E kanë dorë popullë dhe se kemi ne. Jo. Do kot dalë në atë gjendje që është. Të nderuar teleshikues, këtu erdhi fundi i emisionit Horizont për këtë radhë. Ne ishim me kryetarin e Këshillit të Qarkut, zotin Mullaraj, me ish-kryetarin e Këshillit të Qarkut, zotin Kërtusha, me drejtorin e Qendrës së Provimit të Biznesit dhe të Ekonomisë, zotin Xhevara, diskutuam arsimin profesional, formimin profesional, projektin Delvet, një projekt i financuar me fondet e Bashkimit Evropian. Dhe shpresojmë të kemi ardhur sa të pak të ndihmë për tendencën e zhvillimit të arsimit profesional për rëndësinë që do të marrë në të ardhmen. Duke ju falendur për vëmendjen, ju uroj natën e mirë dhe miropafshim në misionin e ardhshëm.